Gjan mbledh familje në sallonin e konakut dhe njofton se ai dhe Ajla do të martohen. Lajmi bie si bombë mbi të gjithë, por reagimi më i fortë vjen nga Sadakati. Ajo e kritikon menjëherë, duke e kujtuar se ende nuk ka kaluar as koha e zis për Boranin dhe se një vendim i tillë është i pamenduar. Gjehan qëndron i ftohtë dhe i prerë, i kujton Sadakatit se pikërisht ajo kishte insistuar që marrëdhënia e tij me Ailën të zgjidhej vetëm nëpërmjet martesës. Tani që po vepron sipas atij parimi, nuk pranon asnjë kundërshtim. Ai saktëson se ceremonia do të jetë e thjeshtë, pa festime, pa muzikë, pa bujë, një martesë e ftohtë vetëm për të vendosur gjërat në rregull. Gjani me Ailën dhe Denizin pranvarit të Boranit, atmosfera është e rëndë, dhe teksa vendosin lule mbi varr, Denizi shikon me pafajsi gurin e ftohtë dhe shtohet me mendime që i trazojnë shpirtin e vogël. Pyetjet e tij të brendshme janë të rënda për moshën që ka, dhe e gjithë skena mbushet me një dhimbje të qetë, por therrse. Gjani e vështron me një përzierje dhe mshurie dhe përgjegjësie, ai e di se nuk mund të zvendësoj Boranin, por është i vendosur t'i jap Denizit atë mbështetje dhe dashuri që i mungon. Në heshtje premton se do të jetë pranë tij në çdo hap, ashtu siç do të donte vetë Borani. Ndërkohë Ajla qëndron pranë varrit me sytë e përlotur. Ajo prek unazën që Borani i kishte dhuruar dhe ndjen dhimbjen e humbjes edhe më të thellë. Pesha e kujtimeve e bën të lëkundet dhe trishtimi sa ai është i dukshëm në çdo lëvizje. Ajo e di se po nis një kapitull të ri, por plagët e vjetra ende mbeten të hapura. Gjani i vëren këtë dhimbje të eshtur, ai nuk e kërkon prej saj të heqë unazën, as nuk kërkon që ta harroj. Për të ajo unazë është simboli Boranit, i dashurisë së tyre dhe asaj që kanë qenë. Edhe nëse martesa e tyre do të jetë një hap përpara, lidhja e Ailës me Boranin mbetet e shenjtë dhe e paprekshme. Në konak nis një zhurmë e gjallë përgatitjesh, të ftuarit vinë nga të gjitha anët dhe çdo cep i shtëpisë mbushet me njerëz, zëra, lëvizje dhe tradita të vjetra që rikthehen. Gratë merren me gatimet, burrat me organizimin e ceremonisë, ndërsa atmosfera rritet çdo minutë. Gjan tashmë i veshur si dhëndër, duket i pashmangshëm ndaj asaj që po ndodh. Ajla e veshur si nuse, qëndron mes gjithë këtij rituali të imponuar, e mbajtur nga detyrimi dhe rrethanat, jo nga dëshira. Sipas zakonit, ceremonia nis me të shtenat në ajër, një traditë që nuk i përshtatet as pak natyrës së Ajlës. Ajo dridhet me çdo krism, ndërsa të tjerët e shohin si pjesë të zakonshme të festës. Çifti prezantohet para të ftuarve si nuse e dhëndër, dhe pse zemrat e tyre janë larg atmosferës së gëzimit. Sadakati merr përsipër drejtimin e traditave, ajo zbukuron Ailën me art të shumtë, duke e mbuluar me dhurata simbolike që përfaqësojnë fat dhe begati. Çdo lloj bijuterie vendoset me kujdes dhe secila prej tyre mbart presionin e pritshmërive të familjes. Para të ftuarve, Sadakati mban një fjalim të gjatë, në të cilin uron jetë të gjatë bashkëshortëve për çiftin. Pas fjalimit, ajo vendos të çojë traditat edhe më tej, duke kërkuar nga çifti puthjen tradicionale. Ajla ngrin e pa përgatitur, e hutuar dhe e bllokuar nga situata. Distanca e saj emocionale është e dukshme. Gjani ndryn me qetësi, ai afrohet dhe për të shmangur tensionin e momentit, e puth Ailën në ball, një gest i thjesht, i respektueshëm dhe i matur, që ruan kufin dhe e mbron atë nga sikleti. Megjithatë, Sadakat nuk ndalet, ai vazhdon me dëshirat e saj tradicionale, duke i kujtuar çiftit pritshmëritë e familjes për një nip sa më shpejt. Për Ailën dhe Gjanin, kjo ceremonia është përzierje presioni, traditash dhe rrethanash që nuk pasqyrojnë ndjenjat e tyre, por detyrimin që kanë marrë përsipër. Ndërsa festa vazhdon, Deniz dëgjon fjalët e gjyshes së tij për dëshirën që të vijë sa më shpejt një nip i ri në familje. I hutuar dhe i shqetësuar, ai afrohet te Sadakati dhe i thotë se nuk dëshiron një vëlla. Për të gjithçka është ende e brisht dhe ideja e një fëmije tjetër që do t'i marrë vendin e tremb. Sadakati e ftohtë përpiqet të bindë djalin e vogël se një vëlla do t'i ishte një shok i mirë për të, dikush për të luajtur dhe për të mos u ndjerë kurrë vetëm, por Denizi nuk lëkundet. Ajla dhe Gjan të shqetësuar për djalin, ndërhyjnë për ta qetësuar. Ata i shpjegojnë se nuk ka pse të shqetësohet, sepse askush nuk do të zerë vendin e tij. Ata i premtojnë se nuk do të kenë një fëmijë tjetër dhe që ai do të mbetet gjithmonë i vetmi. Pas mbarimit të dasmës, traditat marrin përsëri kontrollin.
Sadakat urdhëron që nuset dhe dhëndrit u vendosen veshje intime për natën e parë të martesës. Ajla i gjen këtë veprim të papranueshëm dhe të turpshëm. Ajo lodhur nga gjithë dita, ankohet te Xhihani për ndërhyrjen e vazhdueshme dhe mungesën e respektit për hapësirën e saj. Xhihani i qetë dhe i matur i premton se nuk ka arsye të friksohet. Ai e siguron se nuk do të ketë marrëdhënie intime mes tyre. E informon se do të flejë në dhomën ngjitur dhe se kjo martesë është thjesht ai pakti që kishin miratuar të dy, asgjë më shumë. Megjithatë, kur Ajla përpiqet të largohet, ajo përballet me Sadakatin, e shtyr nga tradita dhe autoriteti që ndjen mbi konakun. Sadakati kërkon Ajlës të qëndrojë pranë burrit të saj, sepse kjo sipas saj është detyra e një gruaje të martuar. Por këtë herë Ajla nuk hesht. E mbushur me dhimbje që mbart prej ditësh, ajo i kthen përgjigje pa u dridhur qerpiku. Detyra e saj vetme është të mbrojë djalin e saj Denizin nga gjithçka dhe nga kushdo që mund t'i shkaktojë dhimbje, e thot me vendosmëri, duke i bërë të qartë se askush nuk mund t'i drejtojë me jetën asaj dhe as të birit. Natën e parë pas dasmës, Xhihan nuk qëndron pranë Ajlës, sipas traditës, por shkon tek Mine, e cila gëzohet kur ai vjen. Gjatë bisedës, Mine e shpreh shqetësimin se martesa me Ajlën mund t'i ndryshojë ndjenjat dhe se ndoshta një ditë ai do të dashurohet me të. Xhihan e mohon kategorikisht një gjë të tillë, duke kujtuar se nuk ka ndodhur as me Sheidën, gruan e tij të parë, e cila e urrente dhe se është e bindur se dhe Ajla ndjen të njëjtën gjë. Mine i përmend depresionin e Sadakatit për një nip të ri, por Xhihani e qetëson, duke i thënë se martesa me Ajlën është vetëm një marrëveshje për të mbrojtur Denizin dhe se nuk do të ketë asnjë marrëdhënie martesore mes tyre. Ai e siguron që asgjë nuk do të ndryshojë për ta dhe se ajo nuk ka arsye të friksohet. Nare e mbërthyer nga kujtimet, rikthe në mendjen e saj momentin kur Shahinit i kishte dhuruar një dhuratë, domethënse me inicialet e tyre, një simbol i lidhjes që dikur i duke i pathyeshëm. Por realiteti sotëm është krejt ndryshe. Në krevatin e saj ndodhet Ozgani, i cili nuk u mbet asnjë rast për ta ironizuar dhe për t'i kujtuar të kaluarën me Shahinin, duke u thumbuar sa herë që ka mundësi. Pavarësisht provokimeve të tij, Nare qëndron e ftohtë dhe e përmbajtur, duke mos i dhënë kënaqësinë asnjë reagimi emocional. Sadakat hyn në dhomën e Xhihanit dhe Ajlës dhe vëren se krevati është i paprekur, por fustani i gjumit të Ajlës është i grisur. Si një shenjë akmarrjeje, ajo urdhëron që të gjitha rrobat e Ajlës të priten dhe të hidhen në plera. Ajla e tronditur dhe e zemëruar shkon të marrë llogari nga Sadakat, por kjo e fundit e detyron të ndryshojë stilin e veshjes si nusja e alboranëve. Ajla kundërshton vendimin, ndërsa Xhihani përkujton se vendimet për të i përkasin atij. Ajla reziston duke i thënë se ajo do të vendosë vetë për jetën dhe profesionin e saj si mjeke, por Sadakat refuzon që nusja të punojë, duke i kujtuar se në familjen e saj gratë nuk ka nevojë për punë. Konflikti tregon tensionin mes autoritetit të nënës së Xhihanit, pavarësisht së Ajlës dhe vendimit të Xhihanit për të mbrojtur të shoqen e tij.